E, kështu mi së dashur, rikthyem të kjo pjesë e studios për të realizuar edhe intervistën e dytë për ditën e sotme, ku sot e kemi veç tashmë rubrikën e përjavshme Mjeku me ne. Kam kënaqësinë studion të andoj me nutricistën Flora Hajrizi, me të cilën do të flasim për të mirat që na i sjell agjërimi, çka duhet, si duhet të ushqehemi gjatë muajit të shenjtë Ramazanit, që të qëndrojmë sa më të hidratuar, kur e dimë rëndësinë e hidratimit në trup. Mirëmëngjes, mirë se erdhët. Mirëmëngjes, faleminderit shumë për ftesën. Kënaqësi sot që jemi në Event Studio e dashur Flor, po filloj fillimisht pikërisht me këtë temë që e ceka. A mund të flasim pikat shkurta për të mirat që ja sjell agjërimi i organizmit? Atëherë, agjërimi si proces është i jashtëzakonshëm. Do me thënë, mundet me u përfshi me këtë fjallë, sepse duke filluar nga të gjitha sistemet e organeve, jep të mirat e veta. Fillojmë, do me thënë, nga sistemi tretës, ku e jep një pauzë, do me thënë, për sistemin tretës gjatë ditës, i cili zakonisht në ditët e zakonshme është thuaj se në gjatër kohës... I lastuar. Gjatër kohës është në punë, në fakt, edhe është një prej sistemeve që ka mas shumë të ngarkesë, me thonë. Kështu që jap një farë lloj pauze edhe bëhet pastrimi i mbetjeve të ndryshme që kanë mujt me mbet në përpjesë të ndryshme të zorëve. Edhe pastaj me peristaltika në zorëve ose me ato lëvizje të vogla të zorëve, ato do të largohen, ato mbetje, edhe do të kemi atë procesin e pastrimit që e quajmë. Përveç kësaj, do të kemi regullime të ndryshme dhe të sistemi kardiovaskulari, cili nuk do tjetë më i përshëndruar të këpjesa zorëve, dhe me thënë me që gjakun të pjesa zorëve edhe me u treta ju shqem që na e marim gjatë gjithë ditës, po do tjetë ma i relaksuar, do tjetë ma pak punë, dhe me thënë. Kështu që në këtë rast, është edhe këto një e mirë shumë e madhe. Anën tjetër është edhe aspekti shpirtëror, edhe këto përfshihet edhe aspekti mendore dhe psiqik, pra. Besoj që gjithë besimtarët musliman këtë muaj e përjetojnë, përveç se që e agjërojnë, kështu që në këtë rast është përveç përfitime, do të thonë, nga aspekti fetar, kemi edhe mjaft shumë përfitime nga aspekti shëndetësor, që edhe mjaft shumë njerëz tashmë është bërë një trend botëror, Flora, edhe agjërimi, nuk agjërojnë vetëm muslimanët. Po, e kemi agjërimin e pjesëshëm, i cili mundet me undo në orë të ndryshme. Kemi 24 orë, 36 orë, deri edhe në 78 orë ka lloje të ndryshme të agjërimit. Mirë, po ky lloj agjërimi që ne e bëjmë është më i rekomanduar për një organizëm human, është, domethënë, nuk shkakton diçka probleme. Përveç në rastet sigurisht kur ka sëmundje të caktuara kronike ose që nuk lejohet. Nuk preferohet. Sikurse Flor ndodh ditët e para të agjërimit nga përvoja personale dhe rrethit të ngushtë, nuk është që vrejmë shumë, a nuk lodhemi, a kemi rezervat të energjisë të yndyrnave që janë duke djegur, pas një javë fillon më shumë ajo kokdhëmbja, fillon të lodhet organizmi. Pa tjetër, është si proces, është do më thënë shumë i shpejt, sepse rezervat e karbohidrateve që ne i marim deponohen në trupin tonë si glikogjene dhe ato kryesisht deponohen në mëlçi dhe në muskuj, mësë shumëti. Edhe me këtë rast mundemi me vrejt atë lodhjen muskulare, sepse harxhohet glikogjeni cili veç është i paketuar në muskuj. Kështu që kjo është arsyeja pse pas një jave fillon ajo lodhja edhe e trupit. Po nuk ka negative? Nuk është as pak negative, sepse është, do më thënë, një proces normal në rastin kur nuk konsumojnë karbohidrate. Atë pa tjetër. Kështu që nuk besoj që mundet me qenë diçka që edhe një person është e pa mundur për të mbajtur ose për ta përbaluar. Sepse në rastin e ndalimit të agjërimit, ti veç i merë karbohidratet e nevojshme edhe veç është problemi që ato nuk kanë kohë për me u paketu në muskuj. I përmende o antë pozitive të agjërimit, po qka i ndodhë organizmit gjatë ditve të agjërimit?
Atëherë, organizmi me fillimin, do të thonë agjërimit që është nga koha e syfyrit deri në kohën e iftarit, atëherë është një lloj i vetpastrimit. Pra, largohen ato mbeturinat që fillojnë të deponohen, do të thonë në fund të zorës që të largohen totalisht. Pastaj vazhdojmë me pjesën e pankreasit, i cili është, do të thonë hormon, i liron hormonin insulin dhe glukagon, të cilët e rregullojnë sheqerin në gjak, edhe me këtë rast do të kemi regulimin e këtyre dy hormoneve. Mm-hmm. Pra, nuk do të kemi sasi shumë të lartë të insulinës e cila do të prodhohet, por gjithashtu edhe të glukagonit. Mm-hmm. Do të kemi një pauzë edhe në pjesën e sheqerit, pra në gjak. Mm-hmm. Sepse, pavarësisht që ullet sheqerin në gjak, nuk është një hipoglikemi e cila do më thënë një ullet shumë e lartë e sheqerit në gjak, që mundet me shkaktu problematik të personi. Vetëm në rastet kur kemi, do më thënë, probleme me diabetin, mm-hmm. që pa tjetër nuk është e lejuar, do më thënë, agjerime. Të mirë ndë një rekomandim i mjekot? Rekomandimet janë pa tjetër që duhet mirën, edhe mm-hmm. është, do më thënë, diçka që nuk është e përshtatshme për organizmin e tyre, sepse në atë rast do të kemi ndryshime shumë të mëdha të sheqerit në gjak. Do më thënë, fillon sheqeri mundet me ulë jashtëzakonisht shumë gjatë ditës, edhe me momentin e ngrënjes gjithë asaj sasie të ushqimit, mundet me urrit shumë atë me pas problematik pastaj në shëndetin e personit, sepse do të kemi disbalancat jashtëzakonshme të nivellit sheqerit. Mm-hmm. Kam parë rrjetet sociale, tashmë ndjekim mjaft shumë nutricionistë ndërkombëtarë, sidomos që e përshuajnë një farë forme si shok që përjeton organizmi, sepse jemi mësuar çdo ditë të ngrejmë ushqim, të ketë qarkullim në lëkt, dhe e përshuajnë si një lloj shoku pozitiv, i cili preferohet për organizëm. Prandaj është bërë dhe një farë trendi, gjithandej format të ndryshme që të bëhet kjo pjesa e agjërimit. Po kur jemi te iftari dhe te syfyri, qysh do të më hongër? Kjo është një prej pyetjeve më të shpeshta, sidomos këtë periudhë. Qysh më nal në iftari të regonë që aty në qatë stopi, nuk pe di ku është. Që ajo është ndoshta kultura që na duhemi me e fitu, sepse kjo varet gjithmonë nga kultura gjithsesi të person, mm-hmm. edhe nga mënyra se si ai person mundet me, domethënë, me tret atë lloj të ushqimit, si ta themi kështu më lehtë me kuptu. Preferohet që koha iftarit të ndohet në disa pjesë, pra të mos konsumohet tërsisht e gjithë pjata për një herë, sepse me të vërtet kjo është shoku i vërtet i organizmit. Shoku negativ, po mësën këtë rast. Po, edhe kjo dhe më thënë e japë atë problematikën kryesore që shumica e personave kanë me lukëthin, pastaj dhimbjet, sepse lukëthin mësohet me atë pjesën, dhe më thënë atë zvoglimin e kapacitetit. Në sasinë, po. Edhe pastaj kur aje ko aftësin për me u zgjëru si muskull, edhe në atë rast do të kemi, dhe më thënë, një mbingarkesë. Mm-hmm. Edhe përveç kësaj, që është mbingarkesa fizike, pa tjetër është edhe mbi ngarkesa e enzimave, enzimatike, hormoneve, që duhet ato të tajohen që të mund të zbërthejë të raj ushqim që konsumohet. Kështu që më e përshtatshme do të ishte që të ndohet pjata në disa pjesë. A mund është me marrë një shembull thjesht? Si një shembull? Prej supës të spishte, për shembull, që është me anisë? Kjo nga supa në të spishtë i merë disa orë, kështu që... Ja 4-5 orë, po më mërë. Kështu që duhet të fillohet pa tjetër që me supë, dhe pastaj të vazhdojt me salatën, pastaj të konsumohen karbohidratet dhe proteinat, mund të konsumohen bashkë. Mm-hmm. Pra, mund të jenë patate, të rizi, me lojtë të ndryshme të mishit. Që janë kryesisht pjesë të vakteve tona. Vitalka, kur e ka kohën, Flor? Vitalka do të ishte më e mirë atë mos konsumoj fare, sepse bëhet nga mjeli i bardhë. Mm-hmm. Edhe me këtë rast, përveç të tjerave lloje të karbohidrateve që na i marim, do të marim edhe pjesë e karbohidrateve që është mjeli i bardhë, që është nuk është shumë i shëndetshëm për organizmin. Ndërsa në anën tjetër, e di që është pjesë tradicionale e jona, kështu që është më mirë të konsumohet një pjesë e pitalkës me sallatën ta zonë. Mm-hmm, mirë shumë, po syfyre, Flor?
Si fyri, do të ishte shumë e përshtatshme të konsumuaj një mëngjes i lehtë. Kështu ta quajmë të tillë. Suçok, pak, viz, çaj. Viza dhe çaji, për shembull, janë opsione shumë të mira. Sujuku është një prej produkteve që përmbahen sasi shumë të lartë yndyrës dhe nuk është i përshtatshëm për syfyrën as pak. Pavarësisht që ti do të qëndrosh gjatë gjithë ditës pa konsumuar ushqim, më mirë është të hidratohesh gjatë kohës së syfyrit, sesa të kesh kalori shumë të mëdha që ndërkohë do ta bëjnë edhe më të vështirë periudhën e agjerimit. Kështu që ushqimet e ndryshme dhe të kripura shumë të largohen nga vakti i syfyrit. Do të ishte pjesa më e mirë që do të mund ta bënte një agjerues. Po sigurisht ka edhe nga ata që nuk e praktikojnë syfyrin në far formë, ndoshta me një gotë ujë, një hurme. Është në rregull kjo pjesë? Është në rregull sepse organizmi i atij personi është i gatshëm ta përballoj atë pjesë. Kështu që nëse ka mjaftueshëm sasi të glikogjenit dhe të yndyrës, atëherë është në rregull. Është në rregull. E vrim vet personin që ashtu e kalu mirë. Çka është më e pëlqyeshme të konsumohet nga ekspertët gjatë muajit të Ramazanit? Gjatë muajit të Ramazanit pjesa e hidratimit është pjesa kryesore, domethënë është ajo kryefjala e gjitha pjesa së ushqyerjes. Tek hidratimi duhet të përveç që konsumohet uji, është mirë të konsumohen edhe produktet që përmbajnë ujë të lidhur, siç janë për shembull frutat dhe perimet e ndryshme. Këtu do të na ndihmojnë edhe përveç të tjerave të mbajmë edhe balancën e elektroliteve në trupin tonë, sepse ato do të ndihmojnë në pjesën e hidratimit qelizor në trupin tonë, e cila është pjesë shumë e rëndësishme, sesa ajo pjesa vetëm e ujit të konsumohet. Kështu që frutat dhe perimet duhet jenë patjetër pjesë e çdo vakti. Siç është i ftuari ashtu edhe syfyri, por edhe në pjesë në ditët e tjera i kisha rekomanduar shumë që i kisha inkurajuar në fakt të gjithë që të konsumojnë më shumë perime. Edhe ma shumë fruta. Ndërsa në rastin e karbohidrateve të azon, mundësisht të konsumohen karbohidrate cilat janë komplekse, pra orizi, që mundet me qenë orizi i kaft, patatet e ëmbla, gjitha këto të konsumohen me sasi më të ultë të yndyrës. Pra, të mos... Të përgatiten me sasi më të ultë. Dhe më thëmë, pjesa e gatimit është shumë e rëndësi, sepse në rastin kur një person gatuan me sasi shumë të lartë yndyrës, atëherë edhe pjesa e karbohidrateve nuk do të është, edhe pse është komplekse, nuk do të është me efektin e njëjtë. Domethënë që e ka sikurse një karbohidrat kompleks i gatuar në formën e duhur. Përveç këtyre është mirë të konsumohen edhe yndyrnat e shëndetshme, siç është për shembull avokado, është një prej yndyrnave më të shëndetshme që ndihmon largimin e yndyrës së keqe ose kolesterolit të keq në gjak. Edhe me këtë rast, kisha inkuraju të gjithë që të shtojnë avokadon për shambull në salatat e tyre, ose mundet edhe në, do më thënë... Gjatë kosë së syfyrit në ndonjë... Pa tjetër, me tost për shambull, mundet me qenë, do më thënë, si një loj më nxesi i letë, ajto usti me avokado, me vezë, që është një opcion shumë i mirë. Ndërsa pjesa tjetër është edhe e proteinave, edhe te proteinat është mirë që të konsumohet lloje të ndryshme të mishit edhe të peshkut. E kisha rekomanduar më shumë të konsumohet peshk dhe mish i bardh ose mish i pulës dhe shpandëve të tjera, sepse janë shumë më të thjeshta për me u tretë nga organizmi jonë. Sesa mish i koq i cili kërkon kohë më të gjatë të përpunimit nga organizmi. Po, pavarësisht se gjitha këtyre, unë e di që... Shia është ndryshme, a njerëzit, kështu që i përmendë mjaft shumë opsione me cilat mund të kombinojnë. Ka opsione që mund të gjenë zgjidhje se cili person, edhe varet gjithmonë nga gjendja ekonomike e personit se sa mundet me kombinu të azojmë një pjatët të caktuar. E përmendëm shumë mirë qëllimet, agjërimet disa persona, shumica në fakt, e njerëzve të besimit islam, agjërojnë për shkaqe fetare. Disa përfitojnë edhe nga ato shëndetësore që i sjell agjërimi, po dhe shumë nga ta këshyrin me përfitu prej peshës. Në këtë rast, ndodhë ose humbje në peshë, ose në disa raste thojnë Ramazanim ka trashë. Është të vërtit kjo? Po.
ma zakonisht ndodha dhe kjo. Mirë po, është kryesisht përzgjedhja ushqimeve ajo që e bën ke dallim. Sepse një person që shton peshë gjatë muajit të Ramazanit, e cila nuk është në fakt edhe e logjikshme ta mendosh, sepse ti... Kur bani ju që poshtoni peshë? Pikrisht. Do me thënë gjatë gjithë ditës nuk konsumohet ushqimi dhe po shton peshë personi. Mirë po gjatë asaj kohës së natës, e cila është jo shumë e përshtatshme për të konsumuar ushqim, ose ai lloj mes vaktit që quajnë, i cili nuk preferohet, sidomos te persona që e vrejnë që po shtojnë peshë gjatë kësaj kohe, ata bëjnë zgjedhjet e gabuara në llojet e ndryshme të ushqimeve. Pra marrin ushqime me kalori shumë të larta edhe në sasi shumë të lartë. Kur jemi te hurmat, Flora? Kur jemi te hurmat, atëherë nuk është mirë që të, domethënë, përfundohet agjërimi me sasi shumë të lartë hurmave, sepse aty veç rritet, domethënë, sheqeri në gjak. Ajo, efekti i hurmave është i jashtëzakonshëm, sepse një deri në dy hurma është, domethënë, forma më e mirë bashkë me sasinë e mjaftueshme të ujit për të rritë sheqerin në gjak dhe me aktivizu organizmin. Pra, është si një lloj boost ashtu, si një lloj aktivizimi i organizmit që më parapërgatit për gjithë sasinë e ushqimit që do të konsumohet tutje. Sa duhet të presim pas thirrjes ujit, hurmës, që të kalojmë direkt në ushqim? Sepse s'po shkon me njerëz u pa me kryp. Me rregull është që të pritet diku 10 deri 15 minuta. Mirë po, të paktën 2-3 minuta deri në 5 minuta është mirë që të bëhet kjo pauza. Edhe në ndërkohë ata që, domethënë, besojnë, është mirë që të luten, domethënë ti kanë këto ritualet fetare, sepse është jashtëzakonisht e mirë dhe e përshtatshme si procedurë. E fillon, do të thënë, me hurmat, merr mjaftueshëm sasi të sheqerit edhe të ujit, edhe vazhdon pastaj me supën, pastaj me sallatën edhe pjatën kryesore. Edhe në fund edhe ëmbëlsirën patjetër. Të spishtën. Mirë shumë, gjatë muajit agjërimit shumë nutricist rekomandojnë që të mos konsumojnë kafe. Për çka, çfarë arsye kjo? Kafja, ka veti, do më thënë që largon ujen nga trupi, ka veti diuretike. Kështu që në këtë rast rekomandohet që sasia të jetë e limituar, jo të mos konsumohet fare, sepse ka persona që kanë konsumu gjatë gjithë kohës kafe, edhe në momentit që e ndalon komplet përdorimin e saj, nuk do t'jetë edhe fort e përshtatshme për atë person. Dikush që është mësu me pi çdo mëngjes kafën, pa tjetër që do ta konsumoj edhe në sefer, për shambull. Kështu që nuk është që ka diçka strikte. Po sigurisht të kombinat me ujë. Po, pa tjetër, është ma e përshtatshme të konsumohet në iftar se sa në sefer. Kështu që vetëm kjo është shkaku i vetive të saj diuretike. Ose ju që zgjoheni herët për me shku në puna me njerë mas syfyrit, mundeni me përfundu syfyrin me një kafe, si kurse një dhe mu njës drejtë në punë. Mi shumë, kush nuk duhet të agjëroj, Flora? Në rastet, pra, kush nuk duhet të agjëroj, është edhe nga, do me thëmë, fetarët, është e përcaktuar që persona që kanë smundje kronike nuk është mirë të agjërojnë. Në atë rast, pra, persona që kanë problematika me hipertensionin, që kanë terapi, është mirë që të konsultohen me mjekun ose nutricionistin e tyre për mënyrën e të ushqyerit dhe nëse janë në gjendje të përballojnë agjërimin. Pastaj tutje kemi diabetikët që është strikt ndaluar të agjërohet, sepse e kemi atë shokun që e thash më herët të sheqerit dhe insulinës, ajo, dhe më thënë, që rregullimi i niveleve, pra, që është një disbalans shumë e madhe. Po. Edhe tutje i kemi pra persona që kanë, që janë në terapi të smundjeve tyre kronike, persona që kanë problematika me llojet e ndryshme të kancereve, kështu që është ma e përshtatshme të konsultohen me mjekun ose nutricionistin e tyre. Në rast se ata do të mundën ta përballojnë, edhe është në të mirën e tyre, atëherë edhe ata që kanë smundje kronike mund të agjërojnë. Mirë, po varet gjithmonë, është individuale, do të thonë varet nga personi. Po fëmijët? Fëmijët nuk është shumë e përshtatshme të agjërojnë. Përveç ata, do të thënë që kanë një moshë pak më të madhe, ta zonë mosha e pubertetit, që është më e përshtatshme që
mundet me agjeru, mirë po ajo kohë është ma e dedikuar në rritjen edhe organizmi, rritja dhe zhvillimin e organizmit, kështu që agjerime nuk është që ka dobi shumë të mdoja të këta persona. A është mjaftueshme, Flora, njëherë në vit 30 ditë agjerohet për një person? Është e mjaftueshme në varet, do më thanë, edhe kjo është pjesë individuale gjithmonë, sepse ka persona që kanë nevojë nëse kanë, do më thanë, problematikat ndryshme me nivellet e shëqerit, nivellet e trigliceriteve ose yndyrës në gjak, është më përshtatshme që të konsultuen pra me nutricionistin dhe fillojnë atë agjerimin e pjesë shumë pastaj. Mirë po, për një person normal që nuk ka ndonjë smundje kronike, ka një peshë normale, dikon, është mëse mjaftueshme, Përveç që në raste, dhe më thanë, kur e shes që e ka teprunë, është me ushqimin për një periudhë caktuar kohore, mundet me vazhdu me agjerimin e pjesë shumë dhe me prit, me pankohën e Ramazanit, me vazhdu prap me agjerimin. Po, e përmendë marë disa llojet e agjerimit, do me thonë përveç muslimanve, kam dëgjuar në disa pjesë që njëra agjerimit është edhe nuk e konsumojnë mishin edhe bylmetin. Pse ndodhë kjo, qëfar lloj agjerimi është? Ka lloje nga më të ndryshmet. Mu ka duk ma interesante, pra ndaj e hapa. Kjo është, do me thonë, kryesisht shkaku i yndyrës që e përmbajnë këtë llojet produkteve. Do me thonë, yndyra është azore, është totalisht. Edhe përdorët dhe të mëndyra bimore, që konsiderohet jetë ma e përshtatshme për organizmin tonë edhe ma letë e tretshme. Mirë po varet edhe kjo, sepse ka studime nga më të ndryshme që po thonë që varet edhe nga përpunimi i yndyrës, sësa ajo mundet me shkaktu një dëm ose një dobi të organizmi. Pavarësisht ashtë bimore apo shtazore. Mirë po kjo është shkaku që janë këto yndyrën atë ngopura, pra janë ma të vështira për të tretur nga organizmi ju. Edhe me këtë rast, trupi, do më thënë, do të aket atë lirimin nga këto llojet produkteve, sepse në gjatë agjerimit që ne e bëjmë, nuk është që kemi kësi lloj për jashtimesh, sepse në kohën e iftarit i mund të konsumosh të gjitha llojet, pra nuk është ndaluar ndonjë lloj i ushqimit, përveç atyre, do më thënë që kuptohat. Ja kanë caktuar, a vetës. Po njerëzit të cilët janë me një terapi, a është në regull që terapi t'i përfundojnë, do më thënë, pas iftarit, dire në syfër, nëse po flasim për një terapi 12 orëshe, 13 orëshe, diferencë mes njëra tjetërës? Po, kjo është mëse në regull, sepse në rastin kur pacientit, do më thënë, nëse personi nuk ka problematik, nuk është që ka ndë një shqetësim gjatë ditës, mundet pak të në ta provoj një ose dy dit nëse mundet me vazhdu këtë loj të agjerimit. Mirë po, kur ka terapi, ma përshtashme është që të përfundohet terapia, por nëse në rrasin kur është kronike, atëherë duhet pa tjetër të konsultuar me mjeku nëse nutricionistin edhe në atë rast. Nëse le otu se ju. Mundet me po gjendjen, sepse dhe kjo është, do më thënë, individuali, si shumë i këta e gjërave që i kemi pjesë të sferës to. Flora, e dim se gjatë 30 ditëve Ramazana, disa gronë nuk është se mund të përfundojnë krejt, përshka këtë ciklit menstrual është një periudhë 4 deri në 7 ditë, ku duhet të ndërfrihet agjerimi. A i shkakton të një problem organizmit kë ndryshim? Nuk është që ka edhe ndryshim shumë të matë, në fakt. Disa rase dhe praktikojnë, po jo përshka këfetar, po veç me qatritë me vazhdu, do me thonë, të agjerimit. Qka preferojnë ekspertët? Rase dhe do me thonë, gjatë ciklit menstrual, pa tjetër që duhet të ndërprejet agjerimit, sepse edhe jetë duke humbë një sasit gjakot, është duke ndryshu statusi hormonal në atë kohë, kështë që pa tjetër që duhet të ndërprejet që të mos shkaktohet një lodhje e stërngarkuar e organizmit. Kështë që nuk është që ka ndë një ndryshim shumë të madhë, sepse vazhdan hajo lodhja, do me thënë. Me sasin, mos shkoni me sasin, si mas iftarit. Pa tjetër. Kjo është, do me thënë, kryesoria që të konsumohet vetëm sasia e ujet mjaftueshëm. Edhe ushqimet, pa tjetër që tjenë zgjedhjet shëndetshme. Si gjithdo dit tjetër, jo vetëm në Ramazan. Pa tjetër. Për fond, Flor,
haru me përmend diçka? Po besoj që i kemi përshkruar se gjitha ato çka duhet me i ditë një person, edhe veç për fund kisha dashur me ju uru gjithë veni agjerim të lehtë, edhe me vazhdu tutje me zgjedhjet shëndetshme të ushqimeve. Mirë shumë, Flora, faleminderit shumë që ishe sot me ne në emisionin e mëngjesit për t'i ndarë këto informacione me gjithë shqipërësit tonë. Faleminderit juve, knaqësi jemi ju. Mirë së dashur, kështu erdhi fundi e një edicioni të emisionit Alarm. Ju falenderoj nga zemra që edhe sot ishit me neve. Unë e linjën po e gjuje Nurit, po besoj që dhaj kam ju përshëndet. Shihemi javën tjetër, mirëmbetshit. Faleminderit shumë, Kaltrina, faleminderit shumë.